Këto dhënat janë krejt minimale që janë disponibël deri tani, që flitet për pak 10 raste të infektuar kryesisht në shtetet e Afrikës Jugut, por me disa raste që janë bënë re edhe në shtete tjera. Ka një veçanëri ky variant, sepse tallohet nga PCR-ja. E si rrjedhoi është shumë e lehtë që të vjetë re në testin PCR klasik, ku njerëzit u thojnë me radhë, por gjithsesi rastet janë shumë pak, janë pak 10 deri në këtë moment. Janë raportuar me datë 24 nëntor në OBSH nga Afrika Jugut dhe 26 nëntor në një kohë rekord OBSH-ja e shpalli variant shqetësime, por në fakt në munges të dhonave të forta, sa për krahasim për shembull për Delta na janë dashur rreth 4 muaj apo diçka për ta quajtur variant shqetësimi, megjithëse kishim Indin me atë dramën që ndodhi në Indi, e gjithë mbaj mend. Kjo ndodhi në 48 orë. Duhet presim dhona tjera më të rëndësishme. Nuk ka akoma asnjë studim zyrtar në këtë drejtim. Nuk bën asnjë sens. Asnjëherë mbylljet nuk e lejuan dot virusin të mos përhap. Virusi përhap gjithsesi. Neve nuk e mbajmë dot këtë me bllokime fluturimesh, me gjen rrugën nga krahu tjetër. Asnjë shtet i botës nuk ka arritur dot të qëndrojnë në këmban e qelqit, as Australia e largës. Pra kur vjen puna, virusi do gjej rrugën e vet dhe do futet. Na duket neve sikur funksionojnë, por që në fakt ka një efekt shumë të vogël dhe lehtësisht vetëm ngadalësues. Por që do hy kudo dhe mos gabojmë, mund për shkak të Italia kishte raportuar rastin e parë. Klinikisht raportimet nga Afrika e Jugut flasin për një sëmundje shumë të lehtë. Raportimet e para nga mjekët atje, burimet zyrtare, pra shoqata mjekësore e Afrikës së Jugut thotë simptoma të lehta.